Shpat? Producent, nëse s'gaboj, është atje në Londër dhe në Shqipëri, ma saktësisht. Se di shumë boni për me kesha e pjesa me mjekrën tonë kohën e përmenke. Se kishte zgjedh pikërisht mjekrën, se është goxha interesant Po e për po klipin e edhe ti, ke e e përmend. pas shumë të kuru me diqysh gjithë detaje pat mjekrën, nëse e këqyr tani kështu me detaje pat shumë të si të përkujdesne. Me nej që kom mirë i tha dhe Alaudini pse e tregove si pikën e dobët, se me nej pikërisht banorët kanë me prek ato dhe edhe pse nuk është e lejuar me prek adin, po si në formë hajgore kanë mja shfrytëzu qëto, mas ne me qitë prej vetës. Mundet me Në këtë rast, nëse i shkon banori i edicionit kalum Gjesti, besoj që e kish qitë prej vetës me njëherë. O, nëse kanë banorë, nëse din me shfrytëzu, mujnë pak a shumë me qitë prej vetës, me qitë A detaj. ka banor, a e shetin ndonjë dikën që mundet me prek? Edi mu dok pak, Edi, tonë kur me njëherë janë nisi me sol nashta edhe që ka qenë edicione e kalume Edhe dhe ka ardhi Edi, përgatitën, amo Edi mu dok pak me njëherë nisi sulme ndaj disa prej banorëve ato. Okej.